Gjallese e egër, por ja konda mjaltën shumë. Ariu. Ariu. Wow, sa mire ke një spjegu. Edhe një tjetër e kemi? Pa ato fjallet poshtë. Pjesë e gjymtyrve. Pjesë e gjymtyrës. Nuk guxon me përtorë ato fjallet. Asko, jo, pa se se pash. Asko dert, profesor, asko dert. Falë në kajtë. Shumë në ndimojnë gjatë heqës. Këmbët. Këmbët. Jo. Këpucët e këmbëve? Jo, jo. Pjesë e këmbëve? Pjesë e këmbëve. Gishtë? Gishtë. Faleminderit shumë, profesor. Profesoresha, përve. Profesor, a mundeni me doalit të profesoresha? Për ishe fjallin e thume njëherë. Nëse mund është për kamerë. Për bëllën e spikon mirë të gjushë. Për bëllën e spikon mirë të gjushë. Dhe nuk e partë. A është rojmë bashkë? Ha! Zakonisht kur përdoret në ambjente të tila nuk mund të rriheq. Më pengonë shumë. Cigare? Po shpeshe. Po! Cigare? E rodhës thotë. Punën që e bana e gjithë kemi dëshirë ta kemi në për shtëpi tona. Gjithmonë pasqyron diqka shpesh herëthuët se sa njëmi fjallë. Wow, vlenë sa njëmi fjallë. Vlenë sa njëmi fjallë, është për me u pa, veç me u pa. Qoftë, kur përshkërun ambjente të të jashtë me pejzajët ndryshme, qoftë kur përshkruhet natyrë e vdekur. Fotoja? Jo, dikush që... Me fjallë tjera. Fotografia? Ne, mësim dhansë që punojmë në arsim. Fotografia? Piktur, nuk kemi gjasa ta tablen. Shpesh. Piktura. Piktura jo, po piktori është në të drafë. Piktori. Së rëshikemi edhe një, edhe një. Edhe një, piktori. Se që mali dy. Se që bëmë pa drejtësit. Me të njofëshëm. Me të njofëshëm. Me të njofëshëm. Për me realizu diqka, qëfar do e misioni, duhet gjithmon të bërë një punë dikush para se të fillan incizimi. Duhet dikush të ullet edhe për këtë emision Gjejlanës. Duhet dikush të ullet edhe... Sjenarisirë. Bravo! Po, zemrë, mbërë, sojë, mirje. Shkote me atjetër. Shkete për mu të leta, se ma fatin këne me folë shumë atës. Leta, leta, leta. Unë e veç duhet me ndru vendet dhe ashtu. A bëshe? Qërë, që politikanë që të e kanë veç ndru në karikat. Ok, ndru në vendet konstant?